studio për të ndalur tashmë në këndin e intervistës. Një vit pas arrestimit të tij, gjykata e posaçme vendosi të kalojë për gjykim dosjen për kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj dhe bashkëshorten e tij Ajola Xoza. Për këto dhe gjithë aktualitetin politik lidhem drejt për së drejti me gazetarin Leonard Olli. Zoti Olli, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje. Atëherë, një koment fillimisht lidhur me vendimin e GKK-s për kalimin e dosjes në gjykim, një proces i cili edhe deri tani në fakt ka marrë goxha kohë dhe me sa duket përsëri do shtrihet në kohë me dëshmitar e tjerë me seanca të radhës. Po, nuk është se ka nevojë për të patur në një koment në raport me këtë çështje, kjo është një procedurë normale që sikundër e theksuat edhe ju në thelb duhet kishte ndodhur edhe më herët, sepse një kohë kaq e gjatë për të kryer hetimin dhe ndërkohë që masa ka qenë në ekstreme në kuptimin e ndalimit arrest me burg, në fund ka ardhur koha që gjithçka tani sipas palëve të kalojë në një proces të rregull dyqësore. E kam theksuar shpesh herë dhe do vazhdoj të insistoj sepse në disa raste besoj që në mjaft raste dhe me dashje, po në raste të tjera edhe për arsye të konceptimit ose perceptimit publik, SPAK-u është një organ hetimi. Nuk është SPAK-u reforma në drejtësi, është njëra nga hallkat e reformës në drejtësi. Dhe në vetvete, si puna e SPAK-ut apo e çdo organizmi tjetër të karakterit hetues, qoftë edhe BKH-ja apo dhe organizmat të tjera, do të marrin notën e tyre vetëm pasi proceset gjyqësore të kenë përfunduar dhe ekspertët të provojnë nëse hetimi ka qenë i plot, i sakt, apo ka patur problematika. Nëse do të kalohet edhe ky moment në punën e SPAK-ut, atëherë të gjithë do të kemi një qasje tjetër